me kotën e verës për para, dhe me cigaren që dijet nga dalë. Me duar që mbajnë fytyrën time, po meditoj, po flas me veten, po më rëmben monolog. E ti më thua, jeta nuk është çfaqe. Kur zëri është i panevojshëm, njerëzit pikërisht atëherë flasin si që duhet, si duan. A thua zëri nga thronë, atëherë kur zëri humbet thellë brenda mishit, njeriu ndihet më i lirshëm. Sa bukur e rëndit jetën në heshtje, qirret njeriu në heshtje, qërton vetën të tjerët, botën. Po, jo se bëndë një të madhe, po regulon gjoja vetën për ta që reguluar të nesërmen përsëri. Ato fjallë që thot heshtja, zëri nuk do t'i thoshte kur. Pre, e ti më thua, po që më thejnë, fakt? I gjëthuj. Me gotën e verës e tymin e cigares që vazhdon tijet, si mira momentet të kësa jetë. E unë vazhdoj flasë. Po për qëfar flasë? Monologët e heshtjes janë skenarë të shpirtit. E ti? Ti më thua që jeta nuk është faqe? Atëherë, jo, se atëherë del që këtu është një shmandur. Thua ti e mund, po edhe po t'jem unë nuk fola me njeri e rrëve.